deklarimin fajtor pandej Francesco Begeti për veprën penale falsifikimi dokumentëve kryer në bashkëpunim sipas nitit 186 paragrafi 2 të 25 kodit penal dhe dënimin e tij me 3 vjet burgi. Dënimin e këtij padere për veprën penale të vjedhjes duke shpërdoruar detyrën të kryer në bashkëpunim sipas nitit 135 dhe 25 kodit penal dhe dënimin e tij me 7 vjet burgi. Dënimin e këtij padere për veprën penale të krijimit të skemës mashtruese lidhur me tatimin mbi vlerën e shtuar dhe dënimin me 8 vjet burgi. Deklarimi fajtor të këtij panderi për pastrimin e produkteve veprës penale sipas nitit 287 paragrafi 2 të Kodit Penal dhe dënimin e tij me 12 vjet burgi. Bazuar në 55, ky panderi Francesco Begeti dënohet me një dënim vetëm që është 17 vjet burgi. Gjykata kryen bindjen se gjykimi arbitrazh ishte fiktiv pasi si pal padisë ashtu dhe pala paditur, pavarësisht nga emrin ndryshëm shoqërive, janë të njëjtë pronar në të dy rastet të konfliktit.